جودي سحائب فرحنا وسط الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سادة. Thëtë Allah subhanu tala ordnu Musën se Firaunit dërmë i mytë kret, i thamë Musën se alesam mëri muslimante dhe hes njësu ka deti. Edhe mësu tutni se s'ka mi u zonë Firaunit, nuk ka mësu nuë Firaunit mi uve, asë nuk kini me humbe një. Ka hes Musën alesam me muslimant, fe e të bëhë hëmë Firaun, më Firaun ju ka pikë për mrapa. Mirë po jo Firaunit vetë, po Firaoni me ushtrijën e vetë. Tash Firaoni, a është kafir, a është musliman? Kafir. E ushtrija Firaoni të enë që farën musliman? Pse e mërë më konë kafirë e këta? Ata në është e falën. Ka mujtë dikush për ushtrijës Firaoni me falë. Ose dikush për ushtrijës Firaoni me agjeruë. Ose dikush për ushtrisë Firaunit me besu Musën, a s'ka mujta? Ka mujt. Por se dispozita i pët si pas temeleve. Ata cilët janë me Firaunin janë qufar, ata cilët janë me Musin e musliman. Edhe nëse ata cilët janë me Firaunin, nëse kanë dhe një vepër të islamit, ose të imanit ata nuk janë musliman. Për jamirë a.s. kur ka ikë prej Mekës Medine, në Mekë kanë me disa musliman. Të cilët e kanë besu Allah dhe pejgamberin alayhis salam. Po s'kanë bëhë hijret se ju ka dhimë pasunia, milionë dhe shpijat. Se së një shpërgur për meke se përna e morin shpijat që fort. Kër është bëhë lufta e Bedrit, në quë që më shrik për meke me dalë me luftue, me mbrojt e për Sufjanin, edhe trektien që e kishte, edhe kanë morë këtë burat e meke që akonë, pa qare me dalë luft, kundër Muhammedi s.a.s. edhe kanë morë edhe këta muslimant të cilët i kanë pasbesua për para Muhammedi s.a.s.m. dhe Allah s.w.t. I kanë mërë me zërë, e i kanë qitën luftën e Bedrit, kër kanë dorë luftën e Bedrit, disa për tërve i kanë mytë muslimant. A këta i kanë një për para, si kur na që të qemi musliman, atë të të më shpërngullën, në shpërngullën me gjysa, gjysa jetë në këtu, mas një kohë që fartë i morën edhe juve me zërë, këndra neve, kër të një me luftu me neve, na i mysu juve, disa për juve, kër i mytën disa, edhe i parë mas në gjenozët të thanë, قتلنا në ikhuanena i pasmi mi glasnit e tonë. Disa tjerë thë adjona nuk i kine glasnikta, se me paspos glasnita si shëndalë me vëftu këndra neve. Me paspos në këta glasni, këta ishën shpërngull barabar me neve atër këmë shpërngull na, edhe shëndalë e këshën një muë neve këndra atyrve, e jo atyrve me një muë këndra neve. Jo i kene vlasni, jo si kene, jo kanë bo kufër, jo s'kanë bo kufër, jo nështë e është nësë shtoshtë, qështja është ngritë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Masëllin e Allahu subhanu wa ta'ala ka zbit një ajet në Kur'an, tha Allahu subhanu wa ta'ala, inë në ledhine të wafakum ul meut, ata të cilët i ka zonë vdekja, dhalimi në fusihim, që i kanë bo zullum vetës tënve, kër kanë ardhë me loqët me amor shpyrtët, i kanë thonë, fima këntum, ka hini kon ju, ka cila on? A ka ushtria Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, a ka ushtria Ebu Gjehlit? Kalu kuna mustadafin, ata thënë përna kanë qitë me zërë. Kalu, tha Allahu subhanu tala, e olem tekun ardullahi wasja, a sukon tukë Allahu të gjonë, fetu haqru fia e me bëjgjret me iken. Dhe këta njerëz, Allahu subhanu tala i ka logarit, i ka qutë në Kur'an mushrikin, që farë. Edhe pse këta kanë besu Allahun Mekke, edhe kanë besu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por luftën e Bedrit kanë dalë ka ushtria e Ebu Gjehlit, ata nuk janë musliman. Edhe çdo kush për njerëzve që radhitet në ushtritë e kufrit, përveç ushtrisë së Allahut subhanu teala është kafir, edhe nëse agjeron, edhe nëse falet, edhe nëse shkon haxh, edhe nëse shkon jep zakat, edhe nëse shkat do që bën prej punëve ky, nëse ka hijë te ushtria e Firaunit, kjo nuk është musliman.